Mirëmëngjesi nga katundi i Veshmojt, nga qyteti i Veshmojt, në dikun përafërsisht 5-6.000 banorë, më shumë s'kish. Tash në 7 ora u nisa për tjetër destinacion, 42 km. Dita qenka shumë e mirë, edhe pse në mbrëmje ka ra bukur mirë shi, me murmurima me gjitha. Tash po vazhdojmë një herë për Mühlberg dhe i të në rrugët deri te Gaststätte tjetër ose pensioni se tanë. Se dhe kam marrë një pension shumë të vjetër, një shpi të moçme. Që asaj dhe kam rutën, do të me marrë që ato që më përshtatet më shumë ti. Jo me zgjedh. Zgjedhëm në tjetë tjera dhe kur të shkojmë naj pushim, naj diçka. Kjo nuk o pushim, po kjo është një farë lloj pelegrimi për ndihmë fëmijëve dhe të moshuarve me nevoja të veçanta. Shumë shpejt do t'i qesim edhe solidarizues e parë. Shpresoj që 2 ditë e që ja nisim.